Përshëndetje të dashur miq. Sot do të mësojmë foljen to be në kohët kryesore, pra how to use to be in different tenses. Si të përdorim foljen to be, të jesh, në kohë të ndryshme. Edhe këtu kemi affirmative, pra që do të thotë forma dëftore ose forma pohore. Do të kemi një video tjetër kur do të jetë në negative, do të jetë në formën mohore dhe interrogative në formën pyetëse. Atëherë kemi zgjedhur kohët shtyll ose kohët bazë, present simple të tashmen e thjesht, past simple të shkuarën e thjesht, present perfect kohën e kryer të thjesht dhe future që është koha e ardhme. Atëherë, me ngjyrë blu këtu kemi premrat vetor. Dhe ne i kemi përmendur shpesh, i kemi thënë që këto quhen ndryshe personal pronouns, që do të thotë pra premra vetor. Dhe premrat vetor përdoren vetëm në rolin e kryefjalës. Atëherë, si do të zgjedhohej folja to be në present simple? I am. I am. Unë jam. Veta e parë numër njëjës. Veta e dytë numër njëjës. You are. You are. Ti je. He, she edhe it janë veta e tretë numër njëjës. He is. Ai është. She is. Ajo është. It is. Ai ose ajo është. Ku është ndryshimi? Atëherë, he përkthehet ai dhe është premër vetor që përdoret për veten e tretë numër njëjës për gjinin mashkullore vetëm për njerëzit. She is. Ajo është. Premër vetor që përdoret në veten e tretë numër njëjës për gjinin femërore vetëm për njerëzit. Dhe it is. Ai ajo është përdoret për sendet dhe për kafshët. Jo për njerëzit, pra çdo gjë tjetër që nuk përfshin njerëzit. We are, ne jemi, veta e parë numri shumës. You are, ju jeni, veta e dytë numri shumës. They are, ata, ato janë, veta e tretë numri shumës. Këtu kemi dhe mënyrën se si shqiptohet pra folja am. Am, jam. Is, është. Are, janë, ose jemi. Edhe njëherë, këtu jemi në formën pohore pra koha e tashme. Mjafton që ne të shtojmë një kundrinor këtu pas, ose një kallëzues emëror dhe kemi bërë fjali të plot. I am a student, unë jam një student. You are my friend, ti je shoku im, ose miku im. He is a doctor, ai është një doktor. She is a good person, ajo është një njeri i mirë. It is a beautiful bird. Ai është një zog shumë i bukur. We are in a classroom. Ne jemi në një klas. You are at the train station. Ju jeni tek stacioni i trenit. They are at home. Ata janë në shtëpi. Pra kjo është koha e tashme sipas vetave përkatëse me zgjedhimin e foljes to be në kohën e tashme pra. Kalojmë në past simple tense, në kohën e shkuar të thjesht. Nëse në kohën e tashme, folja to be është I am, unë jam, në kohën e shkuar bëhet I was, unë isha. Vëmre këtu, was, isha, ose ishte. Ndërsa were, përkthehet ishim, ose ishin. I am, unë jam. I was, unë isha. You are, ti je. You were, ti ishe. He is, ai është. He was, ai ishte. She is, ajo është. She was, ajo ishte. It is, ai është. It was, ai ajo ishte. We are, ne jemi. We were, ne ishim. You are, ju jeni. You were, ju ishit. They are, ata, ato janë. They were, ata, ato ishin. I was at home yesterday. Unë isha në shtëpi dje. You were at the cinema last week. Ti ishe në kinema javën e kaluar. Pra, çfarë bëm këtu? Thjesht i shtojmë ndonjë kundrinor ose ndonjë rrethanor dhe bëjmë fjalinë në past simple tense, sipas zgjedhimit të vetave përkatëse. Kalojmë në present perfect. Vëmre që kemi have been,
ose has been. Atëre, have been. Have been. Unë kam qënë, ose ti ke qënë. Ndërsa has been përdoret në vetën e tretë numër njëjës, has been, që do të thotë ai ose ajo ka qënë. Atëre, bëjmë zgjedimin. I have been. Unë kam qënë. You have been. Ti ke qënë. He has been. Ai ka qënë. She has been. Ajo ka qënë. It has been. Ai ose ajo ka qënë. Tham që he përdoret për gjinin mashkullore vetëm për njerëz, she për gjinin femërore vetëm për njerëz, ndërsa it përdoret për sende për kafsh. We have been. Ne kemi qënë. You have been. Ju keni qënë. They have been. Ata ose ato kanë qënë. I have been to Italy. Unë kam qënë në Itali. You have been to Spain. Ti ke qënë në Spanjë. He has been a great student. Ai ka qenë një nxënës fantastik. She has been to the cinema many times. Ajo ka qenë në kinema shumë herë. It has been a good dog. Ai ka qenë një qen shumë i mirë. We have been at work. Ne kemi qenë në punë. Dhe me radhë, pra mund bëjmë shembuj pafund me present perfect. Pra edhe një herë, në present simple, folja to be zgjedhohet në am, is, are. Në past simple, folja to be zgjedhohet në was edhe were. Në present perfect, folja to be bëhet have been ose has been, sipas vetave përkatëse. Po në future, në kohën e ardhme, si do të bëhet? Në kohën e tashme, I am, unë jam. Në kohën e ardhme, I will be, unë do të jem. You are, ti je. Në kohën e ardhme, you will be, ti do të jesh. He is, ai është. He will be, ai do të jetë. She will be, ajo do të jetë. It will be, ai ose ajo do të jetë, pra për sendet për kafshët. We will be, ne do të jemi. You will be, ju do të jeni. They will be, ata ose ato do të jenë. Kemi dhe shqiptimin will be. Will be do të jetë, ose do të jem. Ky pra të dashur miq është përdorimi i foljes to be në present simple, në past simple, present perfect dhe future. Në videon tjetër ne do të bëjmë po këtë tabel, por do të jetë në formën negative, në formën mohore. Më pas do të jetë në formën pyetse në një video tjetër, dhe së fundmi do t'i përmbledhim të gjitha bashk, pra që t'i keni të gjitha këto zgjedhime në të njëjtën video mësimore. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin tjetër.